Mirë, ashtu si që kemi njoftuar gjithë ditës, sot në Gjermani është për vizitë zyrtare kryeministri i Kosovës Albin Kurti, i cili ka përfunduar në këtë moment takimin me Olaf Scholz, kancelarin gjerman, dhe është në një komunikim me mediat. Dy vendet tona ndajnë vlera të përbashkëta të lirisë, dy vendet tona ndajnë vlera të përbashkëta të lirisë, të demokracisë dhe të barazisë në mundësi për gjithë. Me kancelarin kemi shfrytzuar mirë këtë kohë për të diskutuar tema të rëndësishme për dy vendet tona, por edhe për kontinentin ton me të cilin është i lidhur fati ynë i përbashkët. Teme por natyrisht ishte ajo e luftës në Evropë, pra e invazionit dhe agresionit të paprovokuar dhe të pajustifikuar të Rusisë në Ukrainë, të cilin Republika e Kosovës e dënon ashpër dhe e ka dënuar që në ditën e parë. Mbi bazën e kapaciteteve tona, jemi solidarizuar me popullin dhe shtetin e Ukrainës, duke vendosur sanksionet në linjë me Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kemi ofruar strehim dhe kushte për punë për 20 gazetarë të Ukrainës dhe muajin e kaluar, me 17 prill, i kemi ofruar mirëseardhje Ludmila Makej, e cila është gazetarja e parë e cila është strehuar në Kosovë. Po ashtu kemi ofruar mundësinë që të strehojmë deri në 5000 refugjat dhe kemi hequr vizat për qytetarët e Ukrainës. Imazhet e bombardimeve dhe djegjeve, masakrave e të përdhunimeve në Ukrainë nga forcat ruse, populli ynë i përjeton rënd, sepse i ka jetuar thellë nën lëkur para 23 viteve nga regjimi gjenocidal i Slobodan Miloševićit, i cili u ndal vetëm fal bashkimit të botës demokratike me ndërhyrjen e NATO-s. Kancelarin e njoftova gjithashtu edhe për progresin e indikatorve të demokracisë, të cilët e kanë kthyer shpresën të qytetarëve të Kosovës, por edhe e kanë bërë Kosovën fanar shpresë për mbar Ballkanin Perëndimor. Në Kosovë demokracia funksionon, opozita i fiton zgjedhjet, mediet janë të lira dhe qytetarët e Kosovës nga etnit pakic gëzojnë të drejtët të garantuara kushtetuese të cilët janë më të mirat në Evropë. Në këtë vit qeverisje kemi bërë përpjekje të mëdha për të fuqizuar sundimin e ligjit dhe kemi pasur sukses në luftimin e kontrabandës, krimit e të korrupsionit. Po ashtu kemi filluar reformat në administratë dhe në sektorin e drejtësisë dhe së fundmi kemi hapur edhe gjykatën komerciale për të zgjidhur mosmarrveshjet midis bizneseve në kohë rekorde. Të gjitha këto do të ndihmojnë për një ambient më të mirë të bërit biznes në Kosovë. Biseduam për marrëdhëniet e shkëlqyeshme bilaterale mes Kosovës dhe Gjermanisë, por edhe mes dy popujve tonë. Këtu në Gjermani ne kemi numrin më të madh të mërgatës jashtë vendit. Siç e tha edhe kancelari Scholz, rreth 400.000 qytetarë të Kosovës jetojnë dhe punojnë në Gjermani dhe ata janë një urë e mirë mes dy vendeve tona pasi janë të mirë integruar dhe janë punëtorë të zellshëm. Shumë nga ata kanë shprehur interesimin që të investojnë edhe në Kosovë, prandaj edhe unë e ftoj kancelarin që ai të vijë në Kosovë me një delegacion të gjerë investitorësh dhe të shohin mundësitë e investimeve të cilat Kosova i ofron e që janë të shumta, qoftë në fushën e përpunimit industrial, të energjisë së ripërtrishme, turizmit malor, pastaj industrisë minerale dhe realokimit përmes asaj që quhet nearshoring. Kosova ka një fuqi të re punëtore dhe të talentuar dhe mundësi tejet të mëdha e të mira. Kosova është tregim suksesi, prandaj edhe kemi nevojë për ndihmën e Gjermanisë si shtet tejet i rëndësishëm brenda Bashkimit Evropian dhe akter i rëndësishëm në botë. Pavarësia e Kosovës duhet të njihet nga sa më shumë vende, duke përfshirë edhe 5 vendet nga Bashkimi Evropian, në mënyrë që edhe ato t'ju bashkohën 22 shteteve njohëse dhe në këtë mënyrë të pamundësojmë krijimin e narrativave të dëmshme dhe ekuivalencave false. Nga kancelari Scholz kërkova që Gjermania ta shtyjë përpara liberalizimin e vizave për Kosovën. Në korrik, pra edhe 2 muaj, bëhen 4 vite prej se Komisioni Evropian ka rekomanduar
liberalizimin e vizave për Kosovën për herë të dytë dhe ka konstatuar që Kosova i ka plotësuar të gjitha kriteret. Tash është koha të thuhet se mjaft është mjaft dhe kjo çështje të vendoset për vendimmarrje në Këshillin e BE-s, pasi Kosova i ka kryer detyrat e shtëpisë e është rrova që edhe Bashkimi Evropian ta bëjë të njëjtën. Gjithashtu, dy hapa që do të ndërmarrim janë aplikimi për antarësim në Këshill të Evropës dhe në partneritetin për paqe të NATO-s, ku llogarisim mbështetjen e Gjermanisë. Biseduam edhe për bashkëpunimin rajonal. Për Kosovën, bashkëpunimi rajonal nuk është zëvendësim për antarësim në Bashkimin Evropian, por për shpejtim. Ne mbështesim plotësisht procesin e Berlinit dhe e mirëpritëm për kushtimin e kancelarit për të rifiluar këtë proces me një dinamik të re. Po ashtu, ne mbështesim tregun e përbashkët rajonal, i cili ndodhet brenda procesit të Berlinit dhe rregullave të Bashkimit Evropian, është gjithëpërfshirës, i ka katër liritë, prandaj edhe nuk mbështesim iniciativat e tjera paralele. Për Kosovën është rëndësishme që në këtë proces qytetarët të jenë përfituesit përfundimtar, saksisht siç e tha edhe kancelari Scholz. Barazia e palëve dhe trajtimi i barabartë është i rëndësishëm, kurse njohja e dokumenteve është qendrore për të zbatuar çfarë do marrëveshje që arrihet. Në lidhje me dialogun me Serbinë, e njoftova kancelarin se Kosova është proaktive dhe konstruktive në dialog, duke sjellë edhe propozime në linjë me vlerat e Bashkimit Evropian. Dialogu duhet të jetë i përqendruar në njohje reciproke, pra jo në një njohje e cila vjen në një fund të procesit të gjatë, por si dialog për marrëveshje me njohje reciproke në qendër. Pikpamja e bindja jonë është që njohja reciproke duhet të jetë në qendër e jo në fund. Ne jemi të përkushtuar që të ecim shpejt, të kemi rezultate konkrete dhe të bashkëpunojmë shumë. Ju faleminderit kancelar Scholz dhe jam shumë i gëzuar që do t'ju mirëpres në Prishtinë.